Ministri i Inovacionit Besim Beqaj ka dhënë ndërheqje nga ky post pas vendimit të shefit të tij të partisë Kadri Veseli për të liruar nga postet politike zyrtarët e PDK-s të cilët kanë akt akuza. Unë jam plotësisht i bindur se këto akt akuza janë të pabazuara në fakte dhe argumente ligjore. Vendimi i Veselit është përshëndetur nga shefja zyrës së BE-s në Kosovë Natalia Apostolova. Ajo madje ka kërkuar që dhe partitë tjera të veprojnë njëjtë. Por kryeministri Haradina, i cili ka pranuar kërkesën për dorëheqje nga ministri Beqaj, ka thënë se nuk do të veprojë njëjtë me partinë e tij AAK-n. Unë sekretar qeverie edhe sekretar partie, vendimet nuk i kanë ndërlidhur me vendim tjetër, edhe veprim tjetër. Edhe presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka shkarkuar një këshilltar për të cilin mediat kanë raportuar se ishte agent i BIA-s serbe. Në lidhje me këshilltarin serb të presidentit Hashim Thaçi ka pasur edhe reagime të tjera, madje është kërkuar që të mblidhet edhe Këshilli i Sigurisë Kombëtare, por kryeministri Haradinaj ka thënë se Këshilli i Sigurisë Kombëtare nuk mund të mblidhet pa u vërtetuar pretendimet e mediave saj ishte agent i BIA serbe. Blerta Dalloshi Berisha, Klan Plus, Prishtinë.